Më e sotë mediat u njoftua se komuna ka shkarkuar drejtoreshe e gjimnazit Kiril Pejqinovic të Utalala. Me të marë informacionin e kipimin vizitoj komunën e të tovës, dërka nuk arritëm që të marrim deklarat asë nga kryetari komunës, por asë edhe nga përgjesi sektorit pasi ata ishi në për takime zyrtare. Fil pas kësaj të Utalala tani më ishë drejtoresha, ftoj pres konferencë për mediat ku në deklarat, Më hoj kategorikisht se ka bërë keqë përdërime duke i quajtu revizionin e komunës, revizion selektiv. Këtëm kur unë jam drejtoresh, një hapsire madhe kohore nuk është të mbuluar nga revizioni. Kam dyshimet e mija se kjo është një revizion selektiv. Këtëm në këtë drejtim, unë në konsultim me ligjin, konstatoj se nga ana e kryetarit komunës janë bërë veprimet të përshpetuara dhe unë do të ndjek të gjitha procedurat ligjore kundrejt të kësaj qështje. Komuna e Tetovës opinionin e njoftoj për mes një komunikate. Si pas raporti në fjalë gjatë procedurave janë konstatuar shkelje të shumë të financiare që kanë dëmtuar bugjetin e shkollës dhe kanë penguar në barvajtje normale të procesit edukativar simor. Këshili i shkollës pasi ka shqyrtuar raportin e revizioni dhe pas konstatimit për shkelje të shumë ka të drejt të propozoj shkarkimin e drejtorit dhe për këtoj njoftoj kryetarën e komunës të tovës. Pas arritjes së propozimit të këshillit të gjimnazit me numër 03201 thje për një të datës, një maj 2022 për shkarkim, kry dritave ligjore që për bas ka propozimin e kshilë të shkollës, gjithashtu për mes avokatit, komuna ka i procedurë të konstatuar shkeljet ligjore që janë bërë nga drejtoresha. Thuhet në njoftimin e komunës të tetovës. Teuta utalala u shpresë do të ankohet për këto akuzat dhe do të ndjek procedurat ligjore, shkarkimin e saj e vlerëson së shbërë në baza partijake nga Lëvizja Besa. Në vend të lalës, jo zyrtarish, drejtoreshe shemruar hatia Zizi e Temi, ishkërshiltare komunale nga Lëvizja Besa në përbërjen e kshilët kaluar në komunën e tetovës. E temi njëhet si personi afort me partinë në fjallë, kumuna prej që të kalojnë a ligjore për ankesën dhe me njëherë të emrojnë e temi nuk heqësit dhe tyre drejtor dheri në konkursin e radhës.